Ludian Zaimi ishte një polici regullt, por prej kohësh bullizohej nga kolegu i tij, Çavush Saliasi. Situata shkoi në një pikë që durimi dhe nervat e lëshuan, duke derdhur drejt tij lum plumbash brenda ambienteve të komisariatit numër 3 në Tiranë në maj 2022. Për fat të keq, në atë kohë prorët nuk mundën të parandalojnë vrasjen tragjike. Tërheqja e armës së shërbimit mund të kishte shmangur tragjedinë. Ngjarja la gjurmë në policinë e shtetit dhe ngriti pikpyetje të shqetësimeve psikologjike të efektiveve dhe më në fund ka një vëmendje edhe nga ana ligjore. Për herë të parë garantimi i mbështetjes psikologjike për blut do të jeti përfshirë edhe në ligjin në fazë konsultimi. Aty përfshihet një neni veçantë për mbështetjen psikologjike dhe vjen si risi. Në nenin 112 në të drejtën për mbështetje psikologjike thuhet: Punonjësit të policisë i ofrohet ndihmë dhe mbështetje psikologjike në rast të përjetimit të stresit dhe gjendjes së rënduar psikologjike gjatë kryes së detyrave policore ose pas ngjarjeve të ndodhura me pasoja në shëndetin mendor të tij. Në rastet e ngjashme, prorët e policëve që shfaqin çrregullime psikosociale duhet të marrin masa të menjëhershme. Në rastin kur konstatohet çrregullimi përkohshëm psikosocial i punonjësit të policisë, e prori merr masa për tërheqjen e armatimit personal deri në një vlerësim të specializuar të shëndetit mendor të punonjësit. Së fundmi një efektiv policie në Durrës i dha fund jetës brenda zyrës së tij pas një gjendje të rënduar, pasi u dënua me vendim të formës së prerë për një konflikt dhe përpasoj u përjashtua nga blut. Deri vonë psikologët në përdrejtoritë e policive në qarqe kanë qenë orientuar nga të arrestuarit me probleme, por në muajt e fundit qasja ka ndryshuar dhe në vëmendje janë shtuar punonjësit e policisë me intervista periodike të policëve aktual apo të rekrutuarit të rinj. Shqiponjat, Rrugoria dhe Rendi raportohet se kanë nivelin më të lartë periodik të shqetësimeve psikologjike për shkak të kontaktit të shpesht me qytetarët, ndërsa Renea apo Forca Kombëtare e Sigurisë për nivelin e vështirësisë së operacioneve ku përfshihen.